Mirë mbrëmje, mirë se gjem shikues të nderuar edhe sonte me misionin e drejt për drejt Provita dhe si të gjithë të tjerat edhe programi ynë po sensibilizohet me muajnë tetor kur edhe në mbar botën luftohet kanceri i gjirit. Pra ne sonte bashkë me të ftuarin tonë në studio, onkologun tashmë të njohur për ju, nga se nuk do jem modeste edhe në këtë emision, do them se ishte ndër onkologët e para shqiptar këtu në klinikën universitare terciale për smundjet e onkologjisë. Kemi të bëjmë me doktor Ilir Ismailin, onkolog dhe specialist, sidomos i njohur për personat që kanë probleme kancerin e gjithë dhe çdo herë kur përmendet emri juaj, doktor Ilir, neve na asocion dhe me thënë aktivitetet e juaja që i bëni sidomos në muajin tetor, kur jeni dhe me thënë në pjesmarës në mjaft ligjerata ku trajtohet dhe qëllimit e cilave është mu parandalimi, po edhe ngritja e vetëdijes për kontrollimet sa më të hershme dhe diagnostikimi i hershëm. Edim, e keni thënë, tashmë 25 vite, pse të mos them, prej atëherë edhe ju njoh, domethënë, çdo herë kur kemi pas nevojë, keni ardhur këtu në Provita, edhe sonte, edhe pse është fest, ndoshta do të kishit pirë kafe dikundi me bashortën, me fëmijët, po ja që nuk deshet të na lini, domethënë, vetë në këtë emision dhe erdhët për në përgjigjur pyetjeve tona që kanë të bëjnë po me këtë muaj, po edhe me kancerin e përgjësi të gjirë. Ashtë, pikëso pari faleminderit si dje, gjithë një ka qenë privileq dhe ndërë të jesh pjesmarës në kësi loj emisioni shte për të qëlluara, normalisht nga profesionistë të ndryshëm, si dhe nga udheqet të cilën e bëni ju shumë profesionale. Dhe më thërë është ndërë i jonë, është ndërë i dyanshëm, që të jemi këtu prezent bashkë me ju, që të sa të kudo të japim mendimet profesionale në ndihmë të populatës në përgjithësi. Shpresoj se do kenë qëfar të dëgjojnë shikuesit sonte, si zakonisht do me thënë kemi të bëjmë një tem, nga një ranë është mjaft e prekshme, është tem për cilën jo të gjithë duam të dëgjojmë, po ja që është tema aktuale, fatkeqësisht edhe kundër shumë fushatave si në botë, ashtu edhe në vend, që po i realizoni edhe ju si onkolog edhe shoqatat e ndryshme, po edhe ekspertët e ndryshme, megjithatë numri është në rritje sipër. Kjo habit mjaft të shumë edhe për kundër faktit se kemi mënyra të ndryshme të diagnostikimit, keni alarmuar se nëse diagnostikojmë problemet e tida më herët trajtohen me sukses, po ja që prap është në rritje si për numri. Si që ndronë gjenja, doktor, po, me kancerin në gjirë? Po, përse përket karcinomit në përgjësi, gjithashtu edhe karcinomit të cindrës së gjirit në veçanti, nga viti në vit kemi një rritje eksponenciale të nga dalshme të paraqitjes së smundjeve maligne, gjithësisht të karcinomit të cindrës së gjirit. Si që e dini, dhe më thë, karcinomit cindrës së gjirit në gjinin femrore është shkaktari numër 1 i vdekshmërisë gjinisë femërore, ndërsa tek meshkujt është karcinomi i mushkërive dhe i prostatës, domethënë si logjik. Në përgjithësi poshtë lart si raste të reja të diagnostifikuara me karcinom të gjendës së gjirit varon numri nga 600 deri më 800, domethënë në mesatare në vit, raste të reja flasim gjithnjë. Si vjet është pak më ndryshe për shkak domethënë situatës globale të cilën e kemi për shkak të pandemisë, mirëpo unë do ta kisha theksuar që rritja e numrit të rasteve të reja të karcinomit të gjendës së gjirit normalisht korespondon me qasjen më të lehtë tashmë të pacientëve nëpër organizata shëndetësore, duke filluar nga ato primare deri në ato terciare. Domethënë fati i mirë që në të themi se në çdo qytet kemi organizata shëndetësore apo qendra shëndetësore të cilat mund të ofrojnë diagnostifikim të hershëm, të saktë dhe të mirëfillt për kësaj lloji pacientësh. Kemi definitivisht ndoshta jo në numër të mjaftueshëm, po megjithatë kemi domethënë edhe teknologjinë e nevojshme, sidomos ato që shpesh i përmendmi mamografie, kështu me radhë, të cilat definitivisht bëjnë diagnostikimin e sakt, por para se të ndalemi te mënyra e diagnostikimit e të gjithë këto, doktor Ilir, ishit si vjet apo ju edhe ju aktiv, atë sa keni qenë çdo vit, do me thënë, në këto aktivitete që i organizojnë shoqatat jo qeveritare për të shënuar dhe sensibilizuar me këtë muaj të tetorit, por nga ana tjetër në kushte pandemie. Gjithçka rrodhi më ndryshe se zakonisht, po ja që prapë ja dolet, patët ligjerata, patët takime me pacientet, e kështu me ra. Do thë tetori, muaj pink, në konotacionin roz, po. Dhe me thënë në konotacionin e vetëdijesimit, ku gjdo mjek, dhe me thënë, gjdo mantil barte, të themi, apo gjdo shëqat,
organizat humanitare, gjyqeveritare, pa më parasysh, duhet të jap kontributin e vet profesional në lidhje me vetëdijsimin e popullatës në përgjithësi, e në veçanti vetëdijsimin e gruas në rastin konkret për karcinomin e gjendrës së gjirit, duke filluar që nga pse kjo grua apo kjo motër, apo gjini femërore duhet të paraqitet tek mjeku, duke filluar nga zanafila, nga diagnostifikimi, nga shenjat e kështu me radhë deri në trajtimin. Domethënë duhet të ne ta japim kontributin të paktën gjatë këtij muaji që të hym në çdo shtëpi, pa marrë parasysh nëpërmjet të mediave, nëpërmjet të radios apo seminare të ndryshme të cilat i kemi mbajtur, mirë po tash për fat të keq gjithçka bëhet online për shkak të pandemisë. Domethënë duhet të hym në çdo shtëpi që çdo grua të ja cekim, të paktën të ja rikujtojmë, të nëse kjo grua hyn në ato grupet e riskut që themi ne, domethënë nëse ka disa nga shenjat që shpresoj më vonë edhe ti përmendim, domethënë që të paraqitet tek spitali më i afërt i cili mund të jetë në atë rrethin që të marrë trajtimin apo diagnostifikimin e duhur të smundjeve të ndryshme të karcinomit të gjendrës së gjirit. Ju e dini më mirë, më merr mendja, filloi një screening apo jo? Po. E popullatës. Po. Disi na vinin edhe ftesa në shtëpi, po si kur Ash. Kjo u zhduk kjo çështje, po megjithatë, sa këtu rol të rëndësishëm ka edhe mjeku am, nëse merr anamnezën e mirë, edhe po. Sa është roli i mjekut am, do me thënë, këtë kontekst për diagnostikim të hershëm. A keni folur ndo njëherë kështu në këtë drejtim edhe me mjekët am, po edhe me pacientët? Po, ose gjithë herë vim, do me thënë, atëherë kur më veç e shofim edhe vetë se diçka nuk është në regullë. Ajo është qështje, mësë shumë të është qështje mentaliteti i personit vetë në fjallë, do me thënë. Si zakonisht lidhshmëria mjek am pacient është më e madhe, për shkak se aty është hapi i parë të cilën pacienti. Mirë po gjithë një do të mbaret nga jo edukata personale, se si do të shprehet, a ka dëshirë pacientit ta tregoje për shembull smundjen. Do të thënë, për shkak se këto janë smundje të prekshme, të ndjeshme, të cilat kanë ndikim rrethi si do të ndikojnë ndaj personit në fjalë. Kemi lidhshmëri, pacientët paraqiten, do të thënë nuk kemi sinkohrat e mëpashme tashmë, pacientët e kanë siç tham një herë qasjen e kanë më të afërt për shkak të mediumeve dhe proceseve të ndryshme jetësore, tashmë është nuk është si më para, tash paraqiten tek mjeku am, pastaj mjeku am vazhdon me udhëzimin e më të tjeshëm të pacientit. Mirë, po çfarë duhet të theksoj? Jo që nuk duan pacientët të paraqiten. Ktu është problemi për shkak se karcinomi i gjendrës gjirit nuk paraqitet me shenja. Do të thënë nuk ka dhimbje. Më veç kur ka dhimbje, më jemi në stadium të avancuar nëse nuk ka bojë. Gjithë një kur bisedojmë, dhe më thënë, hymë edhe ne si pacient. Për shumë edhe unë, po nuk pata dhimbje, nuk paraqitëm. Ajo logjika e normale, pse të paraqitesh tek mjeku. Nuk e kemi ende atë kulturë që njëherë në 6 muaj t'i bëjmë check-in, do të thonë ta bëjmë organizmin, shohim çfarë ka. Ne nuk e kemi në përgjithësi, jo vetëm ne, por në përgjithësi nuk është. Prandaj këtu është problematika e karcinomit të gjendrës së gjirit dhe problematika se pse i bëjmë tërë këto kampanja ne, për shkak se karcinomi i gjendrës së gjirit nuk paraqitet me dhimbje. Domethënë dhimbja është shenjë, është simptom. Nuk është smundje. Dhe tashmë, kur të paraqitet simptomi, dhe me thënë dhimbja, smundja ka progresuar, është bërë shumë e madhe, ka dhënë, ndoshta edhe metastaza ka dhënë. Dhe me thënë, kjo është e problematika, sepse kemi një diskontinuitet në mes smundjes dhe paraqitjes pacientit për herë të parë për të sigur smundjes për karcinom gjendrës së gjirit. Shkojmë me simptomat e para, dhe prapë du nisim edhe nga mjeku am. Kur shofim do një simptom, ose vërrejmë, ju e dini se gjatë gjithë kohës, jo vetëm ju, po gjithë kolegët e juaj në emisionin tonë, po edhe në programin tonë, përgjithsi po edhe në mediat e tjera, tregoni se edhe vetë kontrola mund thjesht të t'jep një kahje, ose disa simptoma si që ndo një rjedhje nga gjiri, dhimbje në gjiri, ndo një ndryshim i likurës, nëse më kujtonë, këto ishin shenjët i cilat shpesh i përmendni. Dhe nëse këto i vërejmë vetë, dhe pasta i tregoj mjeku tam, atëherë shumë më letë do e kemi që të brime dhe... Për sa përket shenjave të karcinomit të gjendrës së gjirit, se vdihet gjatë periudhës tonë si mjek në qendrën klinike, ne kemi për fat mirë kemi mundësi edukimi jashtë shtetit. Domethënë, çam ka lënë përshtypje gjatë këtij edukimi. Domethënë, dy sende nga shumë profesorë eminent botëror. Njëra është safety at home, të mbrish shëndetshëm në shtëpi, dhe e dyta, më mirë se ti që e njeh trupin tënd, s'ka mjek që e di trupin tënd. Në atë konotacion, domethënë, çdo person mëse mjek më i miri ai është i trupit vetë, domethënë, për sa përket simptomave dësha dal, domethënë çdo gjë e cila nuk ka qenë më para, le të themi të gjendrës gjirit, domethënë është simptom. Duke filluar pikë parë nga madhësia e gjendrës gjirit. Do të ndori gjiri fillon të zmadhohet, ndryshimi i lëkurës,
dhe thënë nga lëkurë normale filon një skuqe e lehte e gjendrezgjiri. Dhe më thënë simptom, thithka në qëse hymë brenda, kemi derdhje nga thithka, del një ujë cili mund të jetë, një lëngë cili mund të jetë nga lëngë i pastër deri në lëngë me ngjyrë të ndryshme. Paraqitja disa të me faksione ënqeve në gji, duke filluar madhësia mund të varoj, dhe më thënë, ka madhësi të ndryshme nga një kokër groshe deri një kokër portokalli, dhe më thënë, to janë simptomet edhe pse nuk paraqiten me dhimbje, dhe më thënë, mund t'i kesh të simptome s'ke dhimbje. Dhe më thënë, këto janë shenja, sepse ne duhet të shkojmë tek mjeku, dhe më thënë, të diçka që do na shtyt, pse të shkojmë tek mjeku, dhe që më së miri që unë, që çdo grua njeh trupin e vet, askush nuk e njeh. Dhe këtu, dhe më thënë, si shenjë, apo si proces numër një, duhet qëtë vetë kontroli. Dhe më thënë, çdo grua, të pak të një herë në muaj, nuk preferohet, dhe më thënë, me statistika botërore, nuk preferohet më shumë se një herë në muaj të bëhet vetë kontroli, bëhet një herë në muaj... A kemi periudhë të caktuar para ciklit menstrual, si zakonisht, nuk duhet, po, nuk duhet... Si se dhe kjo mund ndikon, apo jam gabim? Shumë pyetje me vend, dhe më thënë, si zakonisht vetë kontroli nuk duhet të bëhet gjatë ciklit menstrual, për shkak se gjatë ciklit menstrual kemi disbalans hormonesh të cilat ndikojnë te madhësia dhe konstitucioni i gjendrës së gjirit, dhe më thënë, fortësia e gjendrës së gjirit, dhe më thënë, këto nuk janë shenja, po duhet kalojë menstruacioni, si zakonisht ditën e 7, pasi që kalon menstruacioni, atëherë duhet të bëhet vetë kontrolli, dhe në qofë se gjdo sheh diçka e cila nuk ka qenë më parë, a i sinjali parë i cili duhet të alarmoj pacienten e cila duhet paraqitet pikë së pari, nuk do më thënë të mjeku për aksës përgjishme, po mund të shkojë dhe të mjeku terciar. Se tashmë këtu diagnostifikimi me evolimin e botës, normalisht që edhe teknikat evolojnë. Do thënë, mund t'i bëjmë gjitha procedurat mjekësore, e fundit është shpimi i gjendrës së gjirit. Do thënë, ajo është, do thënë, mbreti gjithave. Por kur klasën gjithë një... Atër jeni sigur 100% pasit të... Atër jeni sigur se kështu... Ultrazëri, pastaj shkon mamografia. Po, si procedurë, dakord. Ato janë screening programa, do të thënë, ato janë screening, unë dakord, shumë dakord, do të thënë, çdo shtet ashtu edhe Maqedonia ka screening programa të cilat i përmenden, janë programa të veçanta, tepër të sofistikuara, tepër në ndihmës, screening programa shpëton jetë. Do të thënë screening programa bëjmë tek pacientë të cilët nuk kanë shenja, do të thënë nuk kemi simptome. Edhe pse ajo grua nuk preken as gjatë gjiri, mirë po e ka obligative nga shteti që të bëjë një kontroll echo apo mamografi. Po, vendet e avancuara e kanë obligative, po pas 45 ashtu. Jo, echo e ultratingulli mund të bëhet kurdo. Nuk ka lidhje mosha, ndërsa mamografia si zakonisht pas moshës 40 vjeçare preferohet, domethënë preferohet te ato gratë të cilët më nuk do të kenë lindje, nuk do të lindin fëmijë. Si zakonisht domethënë në atë periudhë kohore, për shkak se mamografia bëhet me anë të rrezeve X, të cilat rrezë X janë të dëmshme për anatominë e gjendrës së gjirit. Por në rast se kemi nevojë, se kemi edhe moshë të reja, apo jo vajza të reja, fatkeqësisht kemi të prekura, mande kemi edhe meshkuj, mos harojmë se nuk është karcinomi i gjinit problem vetëm i gjinisë femrore, ndoshta në numër jemi më të prekura, por nga ana tjetër edhe meshkuj prekën. 98% janë gjinia femrore, 2% janë gjinia maskullore. Sa do të janë rastet të pakta në numër, po megjithatë ekzistojnë, megjithatë po, ekzistojnë. Eventualisht një shenjë, një simptom nëse ndonjë gjithashtu se e harom edhe të meshkuj, edhe të femrat, edhe të meshkuj, dhe më thënë si zakonisht paraqitje ënqje apo ndonjë tumefaksion nën sjetull. Dhe më thënë njëjet limfatike aksilare, nën sjetull, si zakonisht, përshkak se sjetulla i ka njëjet limfatike të cilët korespondojnë me gjendrën e gjirit. Aty si zakonisht janë shenjat e para të karcinomit të gjendrës e gjirit. Rego, do të kthehem pak tek funksionimi klinikës gjatë kohës së pandemisë. Mos t'i ngelim borxh pacienteve, të cilët gjatë kësaj pandemie që me cilën po ballafaqohemi tani edhe e cila si duket do të zgjatë edhe ca kohë, i trajtuat apo jo, se megjithatë kemi shumë smundje kronike, shumë pacientë të cilët nuk kanë shkuar në për klinike, nga se nuk kemi pasur termine, jemi munduar të parandalojmë për hapjen e virusit e kështu me radhë. Por, kur kemi të bëjmë me të prekurit... Smundjet malinje është më specifike. Smundjet malinje është çështje më specifike, më e komplikuar, dhe fatkeqësisht nuk pritet termini. Ashtë. Si funksionoi klinika në këtë... Për fatë mirë, dhe me thënë, këtu edhe pacientët janë dëshmitarë, dhe me thënë, gjatë kësa periude, klinika onkologjisë dhe radioterapisë, ku dhe unë jam duke punuar, dhe me thënë, nuk kemi pas pushim apo ndërprerje të punës. Sinqerisht nuk kemi pas. Ja, unë për shembull çdo ditë kam qenë punë, përveç pushimit veror, dhe me thënë, si klinik
nuk e kemi ndërpre punën, vazhdimisht kemi punu, dhe më thënë, me, ndoshta me kapacitet më të ullur, mirë po pacienti asë një nuk e kanë djejtë, dhe më thënë, se kemi, se nuk e kanë djejtë në atë aspektin se ka e në klinikë dhe nuk ka marë tretman, dhe më thënë, kjo nuk ka ndohë. Si ka qene sigurisht me protokolla, po jo? Këtu dësha delë, dhe gjithë një ne kemi punuar në bazë të protokolleve të cilat Ministria Shëndetësisë na ka... Na ka udhëzuar, duke filluar nga protokollet e thjeshta të cilat çdo njeri i di, domethënë maska, distanca dhe higjiena që duhet të mbaj, normalisht për të erë tek ne në klinik, fati i mirë është që ne kemi software, domethënë për terminin tim, kemi software të veçantë që ne u acaktojmë terminin e arshëm pacientëve, jo mjekuam. Kjo është domethënë ajo risia e mirë, dhe për shembull si zakonisht tretmanit të cilën ne japim, si zakonisht le të themi për shembull kimioterapia, ai kimioterapia nuk mund të jepet para 3 javëve, ndërsa pas 3 javëve deri në 6 javë mund të jepet, mund të aplikohet si tretman dhe çfarë bëjmë ne, domethënë, nëse shohim që një ditë kemi shumë pacient, atë pacient domethënë mund ta shtyjmë pas 3 javëve, e bëjmë 3 javë gjys, 4 javë, mirë, po ne jemi ata të cilët e bëjmë terminin tim, domethënë ne ja caktojmë datën e ardhshme kur duhet vije pacienti. Normalisht domethënë tash duhet jemi të vetëdijshëm që nuk flasim për një Zvicër, po flasim për Ballkan, domethënë, po flasim tani këto kushte në cilat edhe ne funksionojmë dhe i kemi. Po flasim për diçka, po. Megjithatë jemi në tranzicion dhe gjatë gjithë kohës po mundohemi të bëjmë reforma, të realizojmë reforma. Më beso se vdi unë një periudhë të subspecializimit kam qenë edhe në Harvard. Çfarë do të them, në Harvard kam qenë, kemi pas edhe një projekt me Universitetin e Tetovës, pa marrë parasysh, beso që Maqedonia ishte shumë para shteteve fqinje. Nuk ja ke ide në aspektin organizativ, në aspektin e listës pozitive të preparateve. Për shembull, listën pozitive të preparateve që i kemi ne shtetet fqinje nuk e kanë. Flasim për preparate tepër shtrenjta. Do të thonë kur them tepër shtrenjta, preparate që mund të kushtojnë 2000, 5000 euro, pa marrë parasysh nëse ka indikacion, më beso që e marrin pacientët e tij. Tash ka edhe ajo protokollin e vetë veçanta, ka indikacion, po kur mund të jetë mirë, po më besoni që ne jemi të avancuar në një aspekt. Gjithnjë pacientët e kanë pas tretmanin e duhur dhe kohën e duhur në bazë të protokolleve të cilat ne si mjeku a kemi caktuar. Do të thonë nëse është dash për 3 javë, 3 javë gjysë kemi bërë terminin e arshëm, ka ardhur mbas 3 javë gjysë për të hyrë në klinik pa çetë protokollin e veçantë për temperaturë tash, nuk mund të largojmë. E patët përveç temperaturës apo patët ndoshta kërkesa edhe me test? Tash do të thonë për të marrë tretmanin se ne kemi dy lloj tretmani, tretman ambulator, më thonë ku vim pacienti merë tretmanin, kimioterapin, hormonoterapi, target terapi, dhe rezatimin e kemi. Për rezatim në qofë se pacientit dëshiron të rinë spital, për shumë nuk mund të thoj prej, le themi, prej struge, prej gjelgjelie. Ne jemi nga mbarë Maqedonia, po për këto ne kemi të maqedonia, dhe me thënë, në qofë se dëshiron të rinë spital, a i pacientit të ketë, dhe me thënë, testin. Do të thonë patjetër test të kemi një dëshmi i cili nuk është infektuar që të paktën mos na infektojë edhe pacientët e tjerë, po mos e infektojë edhe personelin tash fundi fundit ne jemi ato të cilët jemi në barierën e patjetër. Atë apo jo tash të 7 muaj të infektuar nga po, personeli. Po, kemi pas, kemi pas normal. Sigurisht keni menaxhuar. Po, ja zakonisht mirë është menaxhuar, domethënë personeli i cili ishte infektuar me personelin të cilën kanë qenë në kontakt, izoloheshin, kalonte koha tretmanin e duhur dhe përsëria në punë. Personat të tjilë. Menaxhimi ka qenë sinqerisht fantastik, edhe vetë nuk i besojnë do njerë se sa bukur ka rjedh puna në këtë aspekt. Kishte me qenë e rrugës, po ja që nuk kemi, do me thëmë, personi që li do i lëshën të linja telefonike në ekran, nga se ne siguruam juve si specialist onkolog, në jarë të dhe përfaqësues i klinikës, edhe të mju jeni aty shqiptar dhe nëse nuk gaboj nga onkologët edhe një i ri, edhe se kam njëtuar, besoj se do i kemi ndjeni ta kemi në studio edhe ate. Për ndryshe, ju e dini se provita zakonisht është me linja të apurat telefonike, po kohën e fundit diçka nuk është në regull me, ose ndoshta edhe ne kemi problema, po jo me kuadër, se kemi do me thënë tani në mënyrë të, po pundojmi të prevenojmi edhe ne nga përhapja e virusit, e kështu me radhë, me gjithatë, ne siguruam një intervist me Liridona Beqirin, Latifi, e cila zakonisht është aktive, gjdo vjetë kemi pjesë të provitës, nga se me të vërtetë e respektoj shumë dhe e meriton se gjatë gjithë kohës, do me thënë, përveç që është edhe ajo aktive, edhe ajo bënd lirje gjitha femrave, do me thënë, tona që tjenë aktive në ato ligjeratën, ku imban organizata jo qeritare borka, po ja që si qëta ajo, zakonisht ka problem për të pasur pjesmarje, si do mës të femrave tona, fatkeqisht. Pra, deri sa ju shikues të ndëruar, do e ndiqni tani bashkërisht edhe intervistën e realizuar në teren, edhe ne normal me doktor Ilir Ismailin do e ndjekim, do me thanë, intervistën e më pas do e vazhdojmë dhe do të kthehemi në studio për të parë informacione tjera që kanë të bëjnë me karcinomën e gjirit, ose si që para pëlqej të them kanceri i gjirit.
Sergjet, faleminderit shumë për ftesën dhe për përkrahjen morale që gjithmonë i jep nisnave tona, aktiviteteve tona, të cilat mundohemi në vazhdimsi t'i aktualizojmë. Me qëllim që dhe vetë e them, muaj tetor është një reflektim global i luftës kundër kancerit të gjirit, muaj i ndërgjegjësimit, muaj i sensibilizimit me të gjitha ato gra që janë të prekura, me të gjitha ato që përluftojnë dhe të gjitha në ndërta atyre të cilat i humbëm nga kjo betejë, si dhe një ndërgjegjësim ngritjeve të dijes për atë përkurimin e sëmundjes së kancerit të gjirit, i cili duhet të theksuar që është kanceri më i zakonshëm që prek gruan. Statistika, kemi diçka treja? Statistikat vazhdojnë të jenë rritje për fat të keq. Kemi progres në kuptim jo të mirë të fjalës, sepse përshënohet një rritje nga një numër 1000 gra në gjatë vitet e kaluar, që në proporcion ditori bie 3-4 gra të diagnostikuara me kancer të gjirit. Si çdo vit tjetër edhe këtë vit, Shoqata Borka kishte marshin e saj tradicional, e cila nga përpara rroz këtë herë për herë të parë ishim pjesë e grupacionit Think Pink Europe, që ka për qëllim marshin tradicional Race for the Cure, një donacion për të cilin është një ecje masive dhe një donacion për të gjitha shërbimet mjekësore në ndihmë të pacientëve me kancer të gjirit. Dhe këtë vit, për shkak të pandemisë nga COVID-19, u realizua në 14 qytete të ndryshme, duke dashur të mbajmë atë distancën fizike në të aspektit shëndetësor. Në 14 qytete paralelisht, por ishte e centralizuar normal më shumë në Shkup, me mbështetjet e ambasadës popra, ambasadës të Amerikës dhe Ministrinë e Shëndetësisë, ku e shënua në mënyrë pak më modeste nga vitet e kaluara, me qëllim që ti ikim çdo rreziku që na shfaqet nga kjo pandemi. Mirë po, duke mbetur dhe duke theksuar në vazhdimësi që ndërgjegjësimi vazhdon të jetë i ulët, posaçërisht në pjesën e popullatës shqiptare, çdo herë ngri zëri në aspekt kombëtar në këtë sferë, nga që kjo sëmundje nuk dallon gjini, nuk dallon, mund të them gjini se ka edhe meshkuj të diagnostikuar, nuk dallon fe, nuk dallon të nacionalitet. Mirë po, kështu do diritë. Nuk je prej sot, do të thënë që merresh me këto aktivitete, të njëjtën mendim edhe të njëjtën perceptim, do të thënë ke vazhdimisht kur kemi, do të thënë, emision kushtuar. Nuk di, do të thënë, duke nisur personalisht nga rastet konkrete, ndërgjegjësimi çdo herë duhet parë si një mundësi për të ngritur zërin, për t'u shmangur atyve rreziqeve që mund ta shënjojnë trupin e gruas. Tek neve është më e theksuar, tek popullata jonë është më e theksuar, edhe pse unë kam bërë shumë aktivitetet e llojeve të ndryshme, si që thatë ligjeratat informative në qytetet të ndryshme, mirë po nuk është ai numri solid i grave, po pavarësisht jo vetëm i grave, sepse kanceri i gjirit nuk është një temë që e tangon, jo vetëm në atë konotacion, mirë po nuk është një temë që e tangon vetëm femrën, po gjithë familjen, sepse kur një grua preket nga kanceri, ajo mund jetë gruaja, është në ndërkohë bashkëshorte, është motër, është vajzë, mbi gjitha është vajzë, sepse tani po ndryshon dhe rregulla e moshës nga të cilat preket femra nga kanceri i gjirit. Ne kemi shumë vajza të reja të diagnostikuara në të dy gjitë paralelisht, në të dy gjendrat e gjirit, dhe është një fakt shumë shqetësues, dhe nuk e di pse hezitojnë apo paralizojnë femrat në përgjithësi për të bërë këto kontrollat periodike mjekësore. Ndoshta sfida me frikën, me të panjohurën, frika me atë se mund të jemi ndonjë kandidate potenciale e kancerit të gjirit, na paralizon drejt atyre kontrollave periodike, të cilat duhet të jenë pjesë e pandashme e jona. Qoftë ajo një ekzaminim mjekësor, qoftë ajo një eko të gjirit, po mbi gjitha dhe një vetë kontrol, për të cilën ne ende na kemi një mungesë edukate personale. Që gjithkohës e di se këshilloni? Këshillojmë, thrasim, ngrisim zërin, si që thashtë paktën në një vetë kontrol, të cilën është falas dhe mund të abëjmë se cilën nga në shtëpi, dhe mendoj që cungohem e ende në atë pjesë. Ndërsa
Sa i përket asaj se si ne kemi funksionuar gjatë kohës së pandemisë dhe lockdownit. Edhe këtë do të ndaprej. Më intereson në gjatë pandemisë COVID-19, me qenë se thash edhe në fillim se ju si aktiviste, si shoqatë qeveritare, keni takime edhe me institucionet, edhe me spitalet relevante, po nga ana tjetër edhe me vetë të prekurat, dhe me thënë me kancer në gjiu, se me pacientët të në mësak. E morën apo jo trajtimin e dukur gjatë Si shpeksova edhe para, aktivitetet tona, gjithmonë konsistojnë në ngritjen e vëmendjes së opinionit publik dhe institucioneve përkatëse shëndetësore, në kurimin, trajtimin më efikas të smundjes së kancerit të gjirit. Dhe unë këtu pas një modesti mund të them që kemi pasur një bashkëpunim shumë të mirë, ndër funksional, sepse kemi funksionuar në një gjendje të jashtëzakonshme, të cilën për herë të parë të gjithë ne po përballemi, edhe pse të prekura nga kanceri i gjirit dallojnë nga shumë të diagnostikuara të ndonjë sëmundje tjetër, sepse janë më prioritare dhe ne kemi pas më të vështirë për ta menaxhuar realisht. Mirë, po e kemi menaxhuar në atë mënyrë që në çdo qytet nga organizata borka janë caktuar koordinatore dhe aktiviste të shumta, të cilat kanë siguruar terapinë e nevojshme për të gjitha të prekura nga kanceri i gjirit, të mundet të sigurohet deri në shtëpi terapia me të cilën ato duhet kuruar. Me raste të veçanta, duke theksuar se pacientët të cilat kanë pasur nevojë për të kryer shërbimet tjera në kontrollat të vazhdueshme të kemoterapisë, dhe kontrollat të cilat kanë qenë të patjetërsueshme, janë menaxhuar me protokolle shumë të strikte faktikisht, që ato të mund të kryen ato kontroll, dhe po vazhdojnë njëta, edhe pse është hapur, janë hapur dy herë të kontrolleve, mirë po prapë mundohemi të menaxhojmë me një agjendë jo të ngjeshur të pacienteve, dhe mendoj se nuk ka pasur deri tani ankesa dhe të gjitha kanë qenë të trajtuara në mënyrë të barabartë dhe shumë efikase. Dhe me këtë më gëzon fakti që ne kemi mundur faktikisht të shtrim dorën dhe të prekim ato paciente që mos mund të ndalen gjatë kurimit dhe trajtimit të sëmundjes së tyre. Ja. Duke mos lënë anash dhe aspektin psikologjik dhe mental, gjendjen emocionale të tyre, në të cilën ne bëjmë përpjekje shumë për t'i mbajtur gjallë në këtë pjesë, sepse është një pjesë e pandashme e luftës ndaj kancerit të gjirit, sepse ndjenjat tona mund të ndikojnë në gjendjen stabile fizike tona, dhe mendoj që nuk ka smundje të pashërueshme, mirë po ka pacientë që nuk duan të shërohen. Megjithëse vetëm gjatë muajit tetor nuk duhet të pavarësisht të aktivitete ose ne më pse jo edhe si medium, domethënë të trajtojmë këtë temë. Mendoni se po bëjmë mjaft apo si. Po, shëndeti, rritja dhe fati ndodhin faktikisht kur ne jemi në pajtueshmëri me natyrën dhe me gjërat me të cilat ne përballohemi. Dhe në momentin kur ne shprehim neglizhencë ndaj gjithë atyre që na vijnë përballë, aty fillon dhe paralizohet edhe ndjenja e kurimit. Unë dua çdo herë të theksoj se gratë janë pika qendrore e jetës familjare, dhe se nëse një grua është e shëndetshme do të kultivoj brezat tashëm të shëndetshëm. Nuk duhet lënë anash edhe përkraja maksimale e burrit, e mashkullit në këtë aspekt, sepse është mbështetja, kurimi dhe trajtimi faktikisht janë një komponent komplekse, të cilat do të funksionojnë në mënyrë të barabartë për të pasur një rezultat. Qenja femër çdo herë është kristalizuar si një qenje e cila ka qenë pafuqishme, dhe roli i saj me një sëmundje të tillë faktikisht ndryshon edhe rrjetën e saj në proceset jetësore. Unë çdo herë dua të jem shumë e real dhe racionale në aspekt të gjendjes momentale, aktuale dhe asaj të vërtetës se çfarë po ndodh, sepse me të vërtet është një neglizhencë e shtuar vazhdimisht për kancerin e gjirit, edhe pse në shërbimet tona mjekësore kemi të gjitha tretmanet dhe terapitë avansuara
që vinë nga shtetet evropiane dhe ato botërore dhe është mundësuar realisht kurimi shumë efikaz dhe shumë në mënyrë shumë më të lehtë i kancerit të gjirit, mirëpo mungon vetësimit e gratë që ato të paraqiten në faza kur smundja nuk është, domethënë, e avancuar që të mundet të kurohet. Pastaj normal që kur paraqitemi në një fazë që është në stadium të avancuar edhe kurimi është më i rëndë. Si shtash, porosia do të mbetet vazhdimisht në atë që unë bëj thirrje në vetëdijen e grave për këto kontrola periodike mjekësore, sistemore, të jenë më të vetëdijshme për shëndetin e tyre, të kultivojnë një jetë shëndetshme, sepse ne do kultivojmë një brez vizionar shëndetshëm. Femra është shtylla kryesore e shoqërisë, na duhen femra të shëndetshme, femra të ngritura emocionalisht, profesionalisht, moralisht, dhe mendoj që nuk duhet lënë anë shëndetin, sepse është një komponent kryesore për të vazhduar aktivitete tjera sociale dhe shoqërore në jetën publike apo qoftë private. Diktona, faleminderit që ndatë kohë. Faleminderit edhe ju në zemra. Kësa interviste dhe kështu për së afërmi morëm edhe informacione që kanë të bëjmë në organizatat të qeveritare dhe gjithsesi kontaktet e juaja që keni të më dhënë edhe me institucionet kompetente po edhe me pacientët që të kemi një pashqyrë se u trajtuan apo jo pacientet që kishin problem të më dhënë me kancer në gjie që duheshte të marrin terapi qoftë kemoterapin apo përmes ijat. Që vjetë faleminderit edhe njerë dhe unë shuzë rastin e njerë të bëjtë ftirje gjitha tyre vajzave apo grave që duan të jenë aktive në këtë betejë të kancerit e cila ka qenë çdo herë një luftë e vazhdueshme mes nevojës për ta shmangur dhe për ta kuruar atë, për të gjitha janë dyert të hapura të kontribuojnë në një mënyrë modeste të tyre duke dhënë shpresë dhe duke shtrirë dorën të gjitha atyre grave të cilët përballen me këtë sëmundje. Faleminderit. Ja pra ndoqët edhe Liridonën e cila përveç që dha statistika informoj se cilat kanë qenë aktivitetet e organizatës jo qeveritare Borka derisa po shënohet muaj i luftës kundër kancerit ose karcinomës në gji, por gjithashtu e tha, do me thënë, edhe faktin se duhet, do me thënë, ngritet vedia e gjithë neve, që sa më herët shkojmë në kontrollat, mos mresim fazën më të avancuar, të shohim tani edhe doktor Iliri çfarë thot këtë drejtim, megjithse ju doktor Ismaili theksuat se është ngrit vedia deri dikun, por ende kemi domethënë gra të cilat për arsye të ndryshme vinë vonë domethënë në klinik, vinë vonë, aq vonë sa që pastaj jo vetëm që duhet të hiqen xhiret, por nga ana tjetër mund të përfundojnë edhe fatalisht. Për fat keq, po. Ka shumë lloj të rasteve, ka shumë lloj të historirave personale të jetës së pacientëve. Mirë po, duke parë në formën retrograde, do të thënë, nga këtu e saj bëjmë, këtu e 16-17 vjetë sa jemi në klinikë, do të thënë, kemi një përmirësim shumë të madh, do të thënë, të paraqitjes së gjinisë femërore tek mjeku. Ekzistojnë ende aso tabush, do të thënë, gjinia femërore nuk paraqitet tek mjeku. Si zakonisht, më së shumti janë pjesët e thella, malore, le të themi, për shkak që nuk kanë qasje deri tek mjeku, jo që nuk munden, jo që dikush i ndalën ato, do të thonë mos paraqitjen. E para ajo është dhe e dyta, do të thonë, nuk ja kanë idenë simptomi si është për të paraqitur tek mjeku, që i përmendëm që para se karcinomi i gjendrës së gjirit, për shembull, nuk paraqitet me dhimbje. Nuk kam dhimbje, thotë nuk shkoj në mjek, pse të shkoj në mjek? Pastaj është ai mentaliteti i till, domethënë, si zakonisht mos shko te mjeku, mos e shpo se më keq do të bëhet. Kjo është shumë domethënë. Një temë që duhet na sqarosh edhe një herë, ndoshta edhe pse e keni trajtuar edhe përpara, për shembull në Provit apo një pothuajse një vit. Një vit i bën. Tash një vit ndoshta. Tash një vit i bën. Nuk keni qenë këtu, po. Po, po. Domethënë i frigohen shumë kësaj, çështë se thonë, po që se po që se e shpojnë, dhe me thë këtë ndryshimin, ose do të vdesish, shumë athjeshtë, në ma ekstremin, do të hapet smundja dhe do të ndodhe diçka shumë e keqe, për kundra zi. Do të metastazon, do të sti. Nuk ka lidhshmëri, sinqerisht nuk ka lidhshmëri, biles në qosit duhet të adini e vetëmja procedurë për diagnostifikim të karcinomin gjirit, së shpimi i gjendrës gjirit. Këto tjera që janë asgjë nuk janë, në qosit e marin anën shkencore. Këto tjera të diagnostifikimi tjetër është rrugëtimi të cilën duhet të ndjekish. Mjeku am, rengenolog, incizim, përsëri duhet ta shpesh.
që të jeni sigur para se të futet në operacion. Ajo është definitivja, pastaj vjen tretmani operativ dhe onkologjik. Do të thënë, punksioni, në gjuhën mjekësore që janë punksioni, ku kemi dy lloj punksionesh, njëri punksion është punksion me gjilpërë të vogël, punksioni që tërquhet kor biopsia, por me gjilpërë të madhe, kjo është, do të thënë, definitivja. Populata në përgjithësi në këto troje ku jetojnë, do të thënë, e ka si disi të them si një tabu temë, se nuk dua ta shpojmë, jo, do presim edhe pak atë zvoglohet. Do të thënë, është ajo logjika e të menduarit mbrapsht, se në qoftë se e shpojmë, kjo smundje do të përhapet apo do të zmadhohet ose do të më. Jo, përkundrazi. Gjithë procedurën, un jam dakord që gjithë procedurën edhe onkologun ta anashkalojnë, po ta bëjmë shpimin e ndryshimit të cilët mund të ketë. Ata sa i di una, onkologu e bën, jo radiologu. E bën onkologu, tek ne bëm në onkologu, ashtu në qendër klinikë onkologu. Jo, pa marë parasysh, e kisha fjallë, mund të kalëm një kun praksis përgjishme, radiologu, në onkologu në leta kalëm, leta bën shpimin e gjendërzit. Ajo është i vetëmi verifikacion në të cilën kemi, i vetëmi procedur e cila mund të verifikoj se qëfar ndryshimi kjo. A është ndryshim benin, a është ndryshim malin, a është në qofë se bëhet me gjilë për dvogël, që e citologi. Në me thënë, shikohet a ka që liza malinja e ndryshim, ajo kokër, apo ajo e skutje. Pastaj në qofë se bëjmë kor biopsion, dhe me thënë, meret material me i math, ku edhe tashmë do të kemi verifikimin e karcinomit. Për shumë, le themi, dhe me thënë, le kotë karcinom gjendër zgjirit, lobular, invaziv. Po. Edhe pastaj, ja ke ide rrugëtimin të në sakt. Jo, ishte këshu, do jetë këshu, mund të jetë këshu. Nuk ka, kjo është e verifiku me 100%. Në basë cilës pastaj, në bashkëpunje me kirurgun dhe onkologun, do të fillohet tretmani. A do tjetë tretmani kirurgjik, a do tjetë tretmani onkologjik me citostatik para për të zvoglu të humorin, që pastaj kirurgu të bëjë operacionin më të përshtachëm, më të vëvëllichëm, ajo pun tjetër, mirë po verifikim më i sakt. Është vetëm me anë të shpimit, të marjes e materialit. Dhe ju garantoj me anën profesionale që kjo procedur nuk është e dëmshme, dhe me thënë, nuk shpërndan smundje, nuk e zmadhon smundje, po vetëm mund të verifikojnë. Edhe këtu është biles gabimi shumicës pacientve të cilët i neglizhojnë këtë punë, duke bërë rrugë tjera procedurale të mjekësis, e cila pastaj prolongon definitivisht diagnostifikimin, që du me thënë, sa ma vonë të diagnostifikojsh, smundja do të progredoj më e madhe do tjetë. Me thënë, do të kemi stadium më të avancuar të smundjes, pra pacienti do të mare pastaj shumë më shumë tretmane, për të arrit një tretman të mirë fillt. Atër, shkojmë me mënyra tjera të diagnostikimit, kur duhet fillojmë me kontrolat? Po. Të fillojmë me ultrazë? Ashtu. Kontrolat bas, dhe me thot, për zbulimin e ndryshimeve të gjendrës gjirit, fillojnë me ultratingujt, dhe me thot, ultrazërin, i cili mund të na mantës e cilit mund të verifikojmë ndryshimet e gjendrës e gjirit, mund të shojmë kanalet e kështu me radhe, me thot, mund të shojmë sa do kudo anatomina, po se patologjinit cila mund të jetë të këtë gjendrë e gjirit. Pastaj në qofë se kemi diçka të dyshimt, apo në letëthemi në brendësit e gjendrës, në hapsirat më të thellat të gjendrës e gjirit, bëhet edhe mamografia, si që tam, mamografia preferohet të bëhet bi moshën 20 vjeqare, pas mamografis tash edhe procedura edhe më treja, edhe më të mira, janë magnet rezonanca e gjendrës gjirit, e cila nuk ka edhe rezatim, nuk ka, dhe më thënë, është procedur shumë ma e re, shumë e sak dhe shumë e qëlluar, në qofë se bëhet, mi po ka edhe procedura treja të cilat në Maqedoni nuk gjende, si që është për shumë pozitron emission mamografi, është procedura më e re, e cila bëhet, është një si peti, pozitron emission tomografi, e cila bëhet për gjithë trupin, a ju e shef... Pet skenin, po e ke parasysh, se ato duket edhe qak edhe qelizat i detektor. Pet skenin ka avancimin, për fatë mirë, për shumë janë në Maqedoni... A mundet edhe pet skenin njëtën... Po mundet, pet skenin... Në termen për të bërë dhe jo të gjithë mundemi. Mos dali tani se gjithë duhet të shkojnë. Jo, për të bërë PET skeni, dhe me thënë PET skeni si procedurë specifike. Në përgjësi përdoret për disa lojë smundje tjera, në veçanti përdoret mësë shumë të për smundjet malinje. PET skeni ka afinitet, është pozitër në emision tomografi, cili punon me 5 fluorodeoksiglikoz, është një sheqer specifik i cili jepet në organizm, dhe ma në të aparateve të veçanta bëhet fotografimi i trupit, ku karcinomi mund të zbulohet që në finesa, që në filimin e ti, që në qelis, mund të shohim ndryshime që të kjoj organi ka fillun një qelis jo normalet të paracitet të kjoj organi. Për fatë mirë në Maqedoni kemi 3 PET CT-a, një shtetërore, dy janë private, funksionojnë një zakonisht mirë, nuk ka shumë ratë sa flitet se vdjetë, më të ti ndajmë punët. Mirë, po nuk shkon një gjëzimi PET skenit me dëshirë, se dëshiroj unë të bërë. E këtu desha të ndale, doktor, se duhet kemi indikacione, duhet kemi, dhe me thonë, sugjerime nga mjeku, i cili, më mërmenja se edhe i ka dhe
anët negative, efektet negative, apo jo? Normalisht, jo gjithë po. PET-CT-ja nuk ka anë negative, është një si injezime tjera, mirë po nuk mund të bëhet sa herë që duam ne dhe kur duam ne. Ka indikacion të veçantë, për shembull bëhet le të themi për smundjet maline. Në qoftë se s'ke smundje maline, s'ke indikacion për pse ta bësh. Do të thonë nuk duhet ta bësh. Nuk e di, do të thonë edhe rentgen për shembull, nuk mund bësh ti kur do. Sado kudo ka rezë X bën rezatim të. Prandaj PET-CT-ja është si procedurë shumë e avancuar, është më e shtrenjtë si procedurë, për fat mirë në Maqedoni me anë të librezave me sigurim shëndetësor mund bëhet me vetëm me participimin e saj. Mi po i kemi tre, ke mundësi do të thotë. Po nuk është si përpara, si dikur që duhet të shkojmë në Athinë, në Stamboll. Nuk e di, ja keni idenë, Shqipëria nuk ka, Kosova nuk ka, vetëm Maqedonia ka. Vetëm Maqedonia ka, do të thotë jemi me fat që ke mundësi do të thonë pa marr parasysh a privatat me sigurim shëndetësor bëhet fjalë për jetën tënde, tash nuk mund të zgjedhësh atë rrugë. Nëse ke indikacion ke ashtu mund të edhe ta bësh. Edhe me librez, do të thonë kemi edhe në kuandër të qendrës. Qendra PET është qendër regionale, është një ndër qendrat më të avancuara sa që kam parë unë në këto troje, qendra PET. Në rregull, pra si të mbrim te PET. Disi gjitha ato të avancuarat për i përmendni, po edhe këto e kanë rolin e vetë, apo jo? A diskutim, ehe, gjendërzia, mamografia, në qo se kemi ndonjë ndryshim në ehe, dhe gjendërzë gjithë, në mamografia atër preferohet që të bëhet punksioni. Se zakonisht që e përmendëm dhe thonë funksioni, pasi që kemi verifikim të funksionit, funksioni se zakonisht bëhet nën guidelines, dhe me thënë nën udheheqen e ehos, e ultratingullit, që duhet shohi se qarë punkton, qarë shpon, pa që tërë ehon të kje që të shohish, me thënë qarë ndryshimi, a e gjelpëra a është në ndryshimin e duhur, ose nuk është. Meret material aty dhe shikohet mikroskop ku dhe bëhet histopatologia, ose citologia ku dhe i vendoset emri kësaj smundje, është smundje beninje, është smundje malinje, qëfar do tje. Në qofse tashmë kemi verifikimin citologik të smundjes malinje, atëherë këj pacient shkon të kirurgu dhe të onkologu në bashkëpunim të cilët do të gjenë një variant të trajtimit të tyre. Si zakonisht përfundon, do me thënë, në të gjitha aspektet, o këtë onkologu, o të kirurgu, pa që tërë operacion të bëhet, si zakonisht. Do me thënë, hekja fizike e ndryshimit. Që nëse e kapim shumë herët, mund kjetë ajo vetëm një pjesë cilën asë që mund të vërrim nga jashtë apo jo, por t'i kundim renda, por nëse vënojemi, atër duhet të shkone dhe heqja e tërgjirit, dy gjinjeve, kështu me rapo. Se shkuna, protokollet botërore, dhe më thënë, të cilët përdoren për tratimet e ndryshme, ne nuk i kemi shpik, ne vetëm që i zbatojmë ata. Dhe thënë, ka shpik dikush tjetër, si zakonisht ne punim në bas të agencionit atomik të Vienës, protokollet prea qenavi, dhe thënë, janë evropiane protokollet. Në Evropë, qasja e këtyre problematikave është pak më ndryshe për shkak sigurimeve të cilët ato i kanë atje, sigurime shëndetësore. Për shembull ti nuk mund, le të themi një diçka interesante, për shembull gratë të cilët kanë karcinom të gjendrës së gjirit, si zakonisht kanë mbashmëri hormonale të ovariumeve, estrogen dhe progesteron. Si zakonisht këto gra, në qoftë se nuk i kanë ovariumet, në qoftë se nuk funksionon ovariumet, do të thonë nuk do të kemi prodhim të hormoneve. Në qoftë se kemi prodhim të hormoneve, nuk ka ndikim në riparaqitjen e smundjeve. Dhe çfarë bëjmë? Në vendet ku nuk ka sigurime të mirëfillta shëndetësore, mund bëjmë edhe operacion. Do të thonë i hekim në formë operative ovariumet. Ginekologji i hekin, dhe shumë mirë për pacientin për shkak se s'ke prodhim hormonesh dhe pacienti jetë gjatësinë ka më të mirë, por në Evropë nuk mund ta bësh, për shkak se nuk mund të ndikosh në disbalansin hormonal të organizmit se me ligje kanë të rregulluara. Tek ne nuk janë ende të rregulluara, mirë po kjo variant është pak më e suksesshme se sa varianta tjera, mirë po nga ana tjetër në perëndim ke shumë procedura diagnostifikuese shumë më të sakta se tek ne. Edhe prandaj atje për shembull mund bëjnë operacione më të vogla se tek ne, jo që si bëjnë, këne sinqerisht kolegët që i njoh janë perfekt mirë. Besoj që unë nuk kam parë mjek më të mirë se sa kirurgët tanë që i kemi. Mirë po, ndonjëherë rrethana, mentaliteti i tij ndikon në mënyrën e operacionit, se vjen për shembull pacienti thotë, nuk duhet ta nxjerrë komplet gjirin. Ti nuk mund me pacientin konfrontohesh, nuk mund se çfarë që ka mentaliteti është i tillë. Vjen pacient i cili raste të ndryshme kemi, domethënë vjen burri thotë nuk e lejt bëhet operacion shoqja. E merr të drejtën e bashkëshortit të gruas dhe prandaj kemi pastaj problem trajtimi. Për shembull nuk do të bëj kirurgjia do të bëj një pjesë. A ka raste kur i ulni dhe i sqaroni pse duhet, a e ndani atko edhe pse e di që jeni përplot me punë, me termine, po ndoshta... Jo, jo, ajo paqetë është procedurë etike, profesionale, pa tjetër ato punë. Dhe më thonë, mirë po ti nuk mund t'japish kulturë 50 vjeçare pacientit.
Jo, rregull, ose pa u nënshkruat, duket se nuk mund të nuk mund të rrethysh. Ne fund nënshkruajmë në bazë të atë. Sinqerisht, domethënë, më besoni, kam parë shumë lloje të operacioneve. Operacionet të cilën bëhen në qendrën klinike këtu në Shkup, po edhe në edhe në Gostivar edhe në Tetov, i njoh personalisht kolegët, perfekt operacione bëjnë, gjithnjë flas për karcinomin e gjendrës së gjirit. Mirë po, nuk do të mvaret te kirurgu, se sa mvaret se sa vonë ka erë pacienti te kirurgu. Do të thonë, pacienti ka prit 2 vjet, ka ndejt me karcinomin, dhe tash vjen ke kirurgu, kirurgu nuk mund bëjë mrekullira. Po, doktor, se kemi raste, kur edhe me të vërtet, edhe për kunder operacionit, edhe për kunder që faktit se ndoshta edhe dy gjintë i heqin kirurgët, pastaj prap kemi metastazë në organet tjera. Po, ajo ose thën... këtu po habitemi, do me thënë, edhe ne si qytetarë të rëndomë, se nga një randë themi apo jo se është një diagnozë që nëse kapi me kohë, kemi mënyrat e ndryshme, po kemi sukses, po nga anë tjetër, po ndodhë që prap... Po kemi prandaj edhe quhet se dhe prandaj edhe quhet sëmundje malinje, do të thonë sëmundje të cilat din të përsëriten. Prandaj ka një sër, domethënë ka një sër faktorësh të cilët ndikojnë në paraqitjen e sëmundjeve malinje. Si që ndikojnë në paraqitjen e sëmundjeve në përgjithësi, ashtu ndikojnë në paraqitjen e metastazave. Nuk e përmenda kotun për shembull te karcinomi hormon pozitiv i gjendrës së gjirit, për shembull shpeshherë tek pacientët e ri është shumë agresiv. Më besoni shumë agresiv te pacientët e ri sesa te pacientët më të moshuar, për shkak se edhe rigjenerimi i qelizor tek të rit është më i shpejtë sesa te të moshuarit. Pastaj mbashmëria hormonale, mbashmëria target terapisë, disbalansi gjenetik i pacientit tashmë, shkenca ka shkuar shumë parë, evolimi i shkencës shumë parë. Tash kemi edhe nanoteknologjinë. Në më thënë, gjithë shka genetike, ndryshim genetik, mund studimet të reja ta që ka ndalë për përdorimin e preparateve citostatik e cila përdoret, është target, në më thënë, qëllimore. Merët gjaku një pacienti dhe shikojnë genet, ka genet të veçanta të cilë ndikojnë në kimioterapi të veçantë. E do më thonë, dihen disa sende dhe prandaj edhe mjekimi të këto pacientë është më i suksesshëm. Kemi ne ato? Po. Po, për shembull, rrisia e cila është, për shembull, një ndër faktorët bazë për paraqitjen e karcinomit të gjendrës së gjirit është disbalansi gjenetik, gjenetikisht gjeni 16 dhe 17, BRCA1, quhet dhe BRCA2. Nuk e di a ke dëgjuar këtë artistin Angelina Jolie. Kjo bën i nxjerrit të dy gjit, për shembull, për shkak se ishte bartës e këtij gjenit. Këto analize bëhen edhe tek ne në Shkup, në Akademinë e Shkencave në Manu, këtu në Shkup bëhen. Do të thonë si zakonisht karcinomi i gjendrës së gjirit përcidhet apo trashëgohet nga nëna tek bija, gjinin femrore shkon. Dhe nëse nëna është pozitive, tek ne bëhet, do të thonë merret gjaku, e çojmë në Manu dhe shohim disbalansin gjenetik. Nëse nëna është pozitiv, për shembull te gjeni 16 dhe 17 BRCA1 dhe BRCA2 del pozitiv dhe çfarë bëjmë atëherë? E marrim vajzën ose vajzat sa ka, edhe aty u marrim gjak dhe e çojmë në Manu. Dhe nëse ato dalin pozitive, atëherë me statistikë, do të thënë, si zakonisht 15 deri 25% ka afinitet më të lartë për paraqitjen e sëmundjeve malinje tek vajza sesa te popullata normale, se ato që nuk janë BRCA1 dhe BRCA2. Dhe çfarë bën? Do të thënë, vazhdoni sigurisht e këshilloni që sa më shpesh e këtu, kontrolloni. Sa më shpesh. Vazhdoni, vazhdoni fakt. Okej, përkundër bash shumë. Do të thënë, dhe atëherë, do të thënë, ndërhyjmë që këto pacientë nëse janë pozitiv, do të thënë, kontrollat i kanë sa më të shpeshta dhe duhet ta shohin atë grupin e faktorëve, se për të paraqitur karcinomin gjendrës gjirit se vdi ka tre faktor, tre elemente bazë. Njëri si që është... Zakonisht falë, dojnë dhe prej, se për kanceret në përgjësi, së mundjet malinje, si kur folni edhe thoni ju si ekspert, se kemi ca shkaqe, po nuk dijet shkaku kryesor. E tash për gjim, kemi apo jo shkaku kryesor? Si gjdo, dhe me thënë, së mundje malinje, ka edhe, dhe me thënë, jo shkaku kryesor... Apo janë vetëm supozime? Jo supozime, janë faktor të verifikuar të cilat kanë ndikim në paraqitjen e së mundjes e karcinomit. Për shembull, si që është për karcinomin në small lung cancer të mushkrive, për shembull, pirja e duhanit e verifikuar 100%, po që se pin, do të jesh shkaktar, fjala vjen, ashtu edhe tek gjendrë gjirit kemi faktor të cilët kanë ndikim në paraqitjen e smundjeve së gjendrës së gjirit. Gjenetikun e than faktorët endokrin, disbalansi endokrin të gjinia femërore, hormonet, domethënë tek vajzat është njëherë fjallorin mjekësor edhe të medicinës, shu që jo gjithë mund të kapin. Prandaj më kanë gela jo edhe si të prej. Disbalansi hormonal, do me thënë, vajzat të cilat menstruacionet e para i kanë pas para moshës 11 vjeqare, gratë të cilat menopauzën i kanë pas moshës 51 vjeqare, gratë të cilat kanë përdor gjatë periudës së tyre produkte hormonale, të ngelin apo të mos ngelin shtatë zanë, gratë të cilat kanë pas qumësht, mirë po nuk për shkatjet ndryshme, nuk kanë bërë gjithënje. Më thënë, këto janë faktorët e endokrin, hormonal, të cilës bëjnë disbalans hormonal,
së bashku me faktorin gjenetik, së bashku me faktorin socioekonomik, le të themi, jetën e çturur, jetën dinamike, ushqimin e shëndetshëm, stres, plotësa dush, stresin mos e përmendin, obeziteti, domethënë vazhdimisht, domethënë kohëve të fundit, tash edhe pandemia na bën, domethënë vazhdimisht jemi në laptop, në kompjuter, domethënë diçka jemi lëvizje, kemi shumë pak lëvizje. Kto janë ngërshetimi këtyre faktorëve na çon në paraqitjen e smundjes malinje të karcinomit të gjendës së gjirit. Dhe çdo grua e cila e shef të paktën tre nga këto faktorë, ajo do të jetë alarmante në nëmëdhjen e vet që të paraqitet tek mjeku. Për shembull, menstruacionet, kot jam të fol, i kanë para moshës 11 vjeçare, nuk ka lind fëmi X faktor më të avancuar ose diçka tjetër, domethënë duhet ta alarmoj se unë duhet të paraqitem te gjiri, edhe pse nuk kam simptome. Duhet të paraqitem te mjeku për të bërë ndonjë analizë adekuate si mund të jetë eho, mamografi ose ku dëvon çfarë. Çfarë procedure. Mirë, po nëse ka ndonjë simptom, ajo është hapi pas sa më shpejt duhet. Sa më shpejt, domethënë gjithçka varet edhe nga siç e nisëm me misionin me diagnostikimin. Pa diskutim. Me kohë apo jo ashtu i vjetë. Me kohë dhe i sakt, dhe duhet t'ja kesh idenë se çfarë kërkon. Jeta nuk është si më përpara, tash ke shumë oferta të mira ke në mjekësinë përgjithësi. Oferta ke aparatura të mira ke gjithçka ke, domethënë të kohës fundit mund të shfrytëzosh nëse je vetëdijshëm ose mund mos ishi mund mos paraqitesh. Por kemi edhe shumë këshilla, shumë reklamime ndryshme, prodhimeve tash mos të flasim në bazë bimore, shumë njerëz i promovojnë suplimente apo si i thoni ju atyre, cilat ndoshta na mashtrojnë dhe fillojmë ti konsumojmë duke shpesh kur se vdi dëgjoj. Këshillave mjekësore nga se e din edhe shumë më mirë se ose shumë rënd është pranojmë se kemi një smundje të këtij dhe gjejmë ilaç, ndoshta gjithçka provojmë për të trajtuar. Rrjetet sociale, trajtimi i kancerit në gjinë përmes këshillave që po i lexojmë në rrjetet sociale, qoftë nga mjek të ndryshëm, varësisht se kush i thot, kush i merr, kush i përkthen, si vijnë, sa gjuhë dhe derisa të vinë gjuhën shqipe ose në ato gjuhë që i kuptojmë. Mund të edhe të kemë keq kuptime. E keni këtë problem apo jo? Keni gra të cilat thonë se e kanë provuar këtë ilaç, këtë ilaç. Mendje porositen edhe nga vendet e rajonit. Edhe shumë shtrejtja. Edhe shumë dëgjose. Njeriu kur ka hall profesor, doktor, gjithçka provon. Po. Shpreson. Shpresa është e fundit që unë dakord jam me ty, dakord shpeshherë edhe me pacientë. Dhe ç'është puna? Kur i humb shpresat, nëse dikush thot kapu për ajri se do shpëtosh, do fillosh të kapesh, se është ndjenjë emocionale, individuale dhe bëhet fjalë për jetën. Do thotë këtu nuk ka diskutim. Mi po mvaret pala tjetër sa shpirt ngushtësh që ta shfrytëzoj këtë moment. Domethënë gjithnjë personalisht unë për mua flas, gjithnjë kur flas domethënë flas në mjekësinë e bazuar në fakte. Domethënë flas në mjekësinë e cila të personalisht i besoj, e jap vetë dhe besoj që do të kem sukses në trajtim. Ka suplemente sa të duash. Mirë, po në përgjithësi suplementet janë proces shtes ndihmës, le të themi. Mirë, po nuk janë trajtim. Më besoni që nuk janë trajtim. Ka suplemente tepër të rrezikshëm, le të themi, që i marrin në shtetet fqinje, kove fundit është ajo në petroleum, sa e thonë edhe këlqere përdorin, e cila për vetë faktin leqe nuk bën asgjë në organizëm, po edhe prish edhe luktin, domethënë organet e ushqyerit i prish. Mirë, po nuk mund të ndikosh tek pacienti. Është shumë vështirë të ndikosh. Edhe nëse është puna, un mund të marr me zor, të jap, nuk mund të jap me zor. Un mund ta them anën time profesionale, mirë, po përsëri ai vendos sa do të provojë. Provojnë doktor, edhe ato. Jo, provojnë pa diskutim që provojnë. Edhe nuk jam kundër. Tani un nuk jam asaj që them duhet apo s'duhet, prandaj po ju pyes. Jo, nuk them që jam kundër, nuk e jam kupton. Vet pacienti e vendos. Unë për mua gjithë një flasë në mjekësinë bazuar në fakte. Kjo është emja, punën tjetër ato vetë duhet ta vendosin. Suplementet janë si zakonisht, le të themi, nëse ato janë për ndihmës edhe plus kemi edhe ata tjera që e mbrojnë imunitetin. Dakor. Kjo procedurë, dakor. Doktor, minutat ikën shpejt, neve na kanë ngelur edhe ca minuta, do me thonë, unë do ju le juve që më shumë na flitni ju rreth asaj që ju mendoni kësaj radhës e për këtë vit, të theksoni në emisionin Provita, qoftë ajo që ndoshta është risi, edhe pse ca risi i përmendet, apo ndoshta ajo që dëni tua tregoni gjithë personave, sidomos edhe meshkujve, se kanceri i gjirit nuk është vetëm problem për një femër që është e prekur, ajo është problem për mbar familjen, është problem për fëmijët, ajo është për nënën, është problem për gjithë familjen, po, edhe pastaj normale edhe për gjithë shoqërinë. Dhe sa mendoni se me të vërtetë ne më veç si popullat jemi vetëdijsuar, sensibilizohemi,
O, po si mund ne ndihmojmë? Mundemi apo jo? Rastit të këtila përveç njëve. Ndihma është ja kjo. Ndihma, dhe me thanë, mediumet. Persona si që e një ju, dhe me thanë, ndikimin tuaj personal tua përcjellni në përmjet televizorit në shtëpi ku janë ata. Se nuk mund t'i nxjerri. Dhe me thanë, tje përshka këdhe pandemis, edhe mentalitetit, edhe shkaqe të ndryshme ekonomike, nuk mund dalin për shtëpi. Ska kohë, nuk mund vijë në rartë. Pa marrë parasysh, dhe me thanë, nuk i dhe ambaskon. Nuk i dhe ambaskon. Nuk do të thjesht ka obligime të tjera. Dhe me thanë, është mediumi, ajë televizori aty në dhomë që dhinë, që pa vedinë atyre t'i marrin informatat të cilët. Dhe me thanë, në vedia e thith informatën e cila është e rëndësishme për ato. Informata është çdo ndryshim të gjiri, i madh ose i vogël që është urgjent tek mjeku. Dhe me thanë, se ndi thjesht, nuk duhet komplikohet shumë e shumë punë. Mjek ka sa të duash, për momentin më të një sinqerisht prakse përgjithshme, mjek ka, gjithë janë të mirë, nuk ka, personalisht unë besoj në mantilat e barte, gjithë janë të mirë, më besoni sinqerisht janë të mirë, ndoshta momenti, qasja dhe diçka tjetër mund të ketë gabime pa dashi, jo me dashi. Tek mjeku primar, pastaj vazhdon rrugëtimin atij pacienti. Të mos hezitojnë, nuk është turp ta mbrojsh vetveten, nuk është turp të kesh smundje, turp është të gënjesh, të vjedhësh, nuk është turp ta paraqesësh diçka reale e cila ekziston. Prandaj do t'i kisha lut motrat tona, nënat tona, pa asnjë hezitim. Çdo ndryshim, një herë të paktën, një herë në muaj vetë kontroll të bëjnë të organizmit, se ato janë mjeku më i mirë për organizmin e tyre, vetë kontroll, çdo ndryshim edhe më i vogël, duke filluar nga skuqja, ndryshimi i lëkurës, ndryshimi i ëndjes nëpër gjendën e gjirit, nënsjetrën e mërat. Gjithsesi po. Patjetër urgjent tek mjeku. Pastaj rrugëtimi vazhdon shumë lehtë. Deri vonë s'keni pasur psikolog klinik. A po. Jo në atë klinik është e nevojshme? Jo në zdin cilën. Edhe pse çdo klinik, ma merr me një vendet e avancuara, duhet ketë po. Edhe a ka s'ka duhet do një ditë për momentin kemi psikolog. Por ta shpejt keni më me një po. Ka një vit e ca kemi psikolog. Ta shpejt se aq çka edhe nuk keni qenë në fakt për vita, unë nuk ju kam vizituar, kështu që kemi se psikolog. Duhet po psikologu edhe për vetë personin, edhe për familjar, edhe për familjar. E din si është puna vizitohet ajo ai psikolog apo psikologu i viziton sinqerisht se më intereson kjo temë, kjo është një temë vetë që duhet ta trajtoj. Në fillim filloi psikologu para se më marr kimioterapi, para aplikimit të kimioterapisë, filloi psikologu të vizitoj me çdo pacient. Mi po më besoni, në ditë ne kemi aty minimum vetëm departamenti un ku jam, domethënë të cilën punojun ka rreth 145 pacient ditori ka. Domethënë numri shumë i madh. Fizikisht edhe po deshë nuk mund t'i arrij. Si zakonisht ne i zgjedhim pacientët të cilët janë më emotiv, më të prekur, pacientët të cilët janë të vetëdijshëm për smundjen. Sa pacienti i cili nuk është i vetëdijshëm për smundjen dhe më bukur e kalon atë fazën e trajtimit, më këto që janë më të vetëdijshëm, më i kap një depresion i thellë, bëhen asocial, edhe prandaj ne i preferojmë te psikologu dhe me bësoni shumë sukses të mirë kemi. Pastaj kur na vin herën e dytë, herën e tetë, fillon edhe pacienti, domethënë, qasjen më ndryshe ta ketë ndaj tretimit. Besoj se gjithë ata kompetentët nëse eventualisht e ndjekën këtë emision apo ritransmetimin e shohin se keni nevojë për psikolog, duhet të rritet numri, madje pse jo të kemi edhe psikolog në gjuhën shqipe, nga se kemi edhe shumë gratë të cilët nuk e kuptojnë gjuhën, a ka nevojë për të rrëfyer? E dini seancat private janë të shtrejta, jo të gjithë mund t'i paguajmë, domethënë psikologët për të shkuar të folur me ta, ajo që nuk kemi nevojë, domethënë për të, sidomos personat prekur me këtë. Shumë dakord. Doktor, kaç për sonte? Shpresoj se patët të paktën minuta, si të them, të mjaftueshme ose të bollshme për të shprehur, për të na dhënë gjithë ato informacione, spaku që menduam ne edhe ju, domethënë që janë të bollshme, por besoj se me kaq nuk do e ndërprejmë bashkëpunimin. Pa diskutim. Pa diskutim. Është muaj i vetëdijsimit, në këtë muaj kudo do të jemi, të shpresojmë të kemi hapësira më të qasje, më të lehtë ndaj motrave, ndaj nënave tona, që të sado pak ti vetëdijsojmë për këtë lloj smundje dhe shkakun pse sa më shpejt të parë. Besoj që nuk do i harroni gratë në vendet rurale. Ato nuk mund vinë në Shkup. Ato nuk mund të ftojnë që për shembull nëse nuk e organizojmë udhëtimin, duhet ju të shkoni aty. Tash ju keni shkuar çdo herë. Kemi shkuar, po problemi pandemisë ashtu, po besoj që ndryshoi gjithçka. Unë ju falenderoj, sinqerisht që edhe sonte ishit bashkë me ne. Edhe shtër kur kemi nevojë ju jeni këtu. Faleminderit. Faleminderit.
Pra shikues të ndëruar, ndoqët edhe këtë emision Pro Vita, bashkë me ne dhe me ju ishte Dr. Ilir Ismaili, onkolog specialist, sidomos në fushën ku edhe i trajton personat që janë të prekur me kancerin e gjirit. Mësoj se patë qëfar dëgjoni dhe do i zbatoni gjitha këto rekomandimet të cilat i dha edhe Dr. Ismaili, por gjithsesi edhe Liridona si një femër, si një grua, si një bi, dhe aktiviste një shoqate e cila drejt për drejt ka kontakte me gratë prekura me kancer në gjinë, por gjithsesi besoj se do i bashkangjiteni thirrjes dhe lutjes së saj që të jemi sa më aktive dhe të marrim pjesë në ato ligjërata të cilat organizojnë mu për ne për të marrë informacionet nga ekspertët e ndryshëm të fushës së onkologjisë me të vetmin qëllim që të ngrim vedijën, të mësojmë se si dhe se sa më rëndësi është të diagnostikojmë kancerin e gji edhe atë me kohë. Pra, me shpresë se sërish dhe takojmë i të në arshëm, ju përshëndesë.